Unë kam një lidhje me Skype, zotin Besart Kadia është ekspert për ekonominë. Mi mbrëma, zotin Kadia. Fatkeqësisht ka filluar të ndihen le të themi elementet e para të krizës, industria turizmit ka pushuar tashmë njerëz nga puna nga 1 prilli, janë të shumë punonjësit që i bashkojnë armatës pa punëve sipas deklaratave zyrtare të operatorëve në jug të vendit, por edhe tur operatorëve në shkallë vendi. Nga ana tjetër industria fason gjithashtu nëpërmjet një letre dërguar sot, kryeministri ka deklaruar se ndodhet në vështirësi të forta e nuk mund të paguajë punonjësit. Si e ke parë qasjen e qeverisë për mbështetur me pagë vetëm biznesin e vogël dhe ata mendime ekonomike? Pjesa tjetër, biznesin mesëm dhe i madh janë jashtë. Në radhë parë do të parë filozofia e qeverisjes. Do të thoya që kryeministri Rama tha që mos më kërkoni mua para, lekë, sepse jemi vetëm dhe ju jeni vetëm praktikisht. Dhe kjo po rezulton e vërtet, ku ka një lloj diskriminimi me qasjen e qeverisë dhe po mendon vetëm për një paket sociale qysmake, e cila unë mendoj që nuk zgjidh problemin kryesor të ekonomisë. Unë mendoj që duhet një paket ekonomike. Çfarë thot paket ekonomike? Paketi ekonomik merr parasysh të gjithë ekonominë shqiptare dhe nuk bën dallim nëse është biznes i vogël, i mesëm apo i madh, sepse ky është një koncept i panevojshëm dhe jo i logjikshëm. Ai që tha dhe juve në fillim që bizneset e mëdhaja janë kontribuës kryesor të prodhimit të brendshëm brutën në Shqipëri, kjo është fakt. Janë më specializuar, janë më të rëndësishëm për ekonominë shqiptare dhe janë dhe tata plati paguesit më të mëdhej. Janë njëkohësisht edhe ata që gjenerojnë vende më të mëdha të punës, janë edhe ata cilët japin pagat më të larta për të punësuarit e tyre, sepse dhe kjo pasaj lidhet me standardin dhe me konsumin në një reaksion zinxhir. Sakt. Dhe argumenti i qeverisë që do të ndihmojmë vetëm qytetarët të cilët janë me pagë minimale dhe janë kryesisht në biznese të vogla që janë mbyllur aktiviteti, është gjysmake dhe nuk zgjidh problemin kryesor. Unë mendoj që shteti do kudo në botë ku ka marrë këtë masa është ndruar de facto në këfar kuptimi punëdhënësi kryesor, pra ka zëvendësuar punëdhënësin tradicional. Dhe kjo vjen si arsye e vendimit që ka marrë qeveria që të stoporë gjithçka. Pra nuk është vendimi bizneseve, është vendimi qeverisë. Sot qeveria ka këto u të kryqë, mendoj unë. Dhe kjo është vështirësia që ndjen ndoshta edhe vetë kryeministri Rama. Vështirësia kryesore është të vazhdoj biznes e zgjushme, pa vazhdojmë sikur gjërat do kalojnë pas një muaj, dy muaj dhe do jenë plot njerëz bizneset që do janë rreth HR, por do janë probleme për njerëz halle dhe kjo është vetëm periudhë e përkohshme. Unë mendoj që kur të zgjohemi pas karantinës, shumë biznese do janë të falimentuar, të mbyllura dhe do të ketë impakt drejt për drejt në papunësinë e ekonomisë dhe pasaj gjithë efektet zinxhir që ajo ka. Të gjitha vendet, në fakt, të gjitha vendet besart po injektojnë para në ekonomi. E ka nisur në fillim Kina, e ka bërë më pas Shtetet Bashkuarat e Amerikës, kanë vijuar me të gjitha qeveritë e vendeve të Evropës, cilat janë prekur nga koronavirusi dhe kjo është arsyeja që Bashkimi Evropian ndërhyri duke hequr le të themi kufit e deficitit buxhetor dhe borxhit publik, duke konsideruar më të rëndësishme se sa ruajtjen e stabilitetit të këtyre treguzve, mbështetjen e ekonomisë, të qytetarëve, të ruajtjes së vendeve të punës, së konsumit dhe vënies në vizje të mekanizmave të ekonomisë. Këtë filozofi nuk e shohim të pasqyruar le të themi në vizionin e qeverisë shqiptare. Nuk e pam në planin A, duhet kishte një plan B sepse siç thash tani efektet e para të krizës kanë filluar të ndihen e ndoshta mund të intensifikohen edhe me industri të tjera. Pse qeveria shqiptare nuk do që të prek këta dy tregues, paktën borxhin edhe deficitin? Këtë rëndë duhet të thëja që në këtë rast qeveria është duke mënduar në një dritë shkurtër dhe duke mënduar si kur kjo gjë është e përkoshme dhe më të rikëthejt në modelin e saj ekonomik dhe politik bërë si më vërë para. Dhe nuk po kuptonë që do marri në do një ekonomik krejtësisht tjetër ku dhe borxhi publik duhet me i lartë të tyrimisht për shkak të mëngesës të ardhurave në buxhetin e shtetit. Kjo është lehtësisht e parashikueshme për shkak të mos konsumimit të qytetarëve, për shkak të mos ardhjes së turistëve të huaj apo dhe blerjes produkteve shqiptare, siç është industria fason. Pra është një fizë në gjithë që detyrimisht që vetëm mbledhi më pak taksa, sepse nuk ruajti ekonominë vet. Dhe unë mendoj dhe është e logjikshme që ekzistenca e qeverisë sot
është ai organizëm i madh që ka ku biznesi ka kontribuar për 30 vjet për këtë ditë në një farë mënyrë. Ne dimë që abuzimet me tendera, abuzimet me shumë procese të qeverisjes kanë qenë historike. Kjo është një qasje e re. Qeveria duhet të zhbëjë krejtësisht aktivitetet e saj për një vit e gjysmë. Të mos mendojmë për investime, të mos mendojmë për blerje luksoze, çfarë do të thotë ajo në një farë mënyrë, por të mendoj vetëm se si të transfuzoj, pra të kaloj parat nga buxheti i shtetit, ajsa mundet, të kaloj direkte punonjësve në Republikën e Shqipërisë. Unë do ta shifja ekonomi si një e tërë. Dhe po pasi një tër, pasaj dhe politikat mund të ndërmeren në mënyrë të zgjuar. Do t'jen gjithë përfshirë se le temi pa dalim në bizneset caktuara, si që është bërë në planin A. Por, Besar... Më fakt që ndërpres, u mendoj që qasja qeveris, biznesi vogël, dhe ndima për këto që janë në 260 milion këtë vjetra, është që qasje krejtësisht politik e gjysmake sociale nuk është paket në fill për të shpëtuar ekonominë shqiptare. Është populiste sepse të paktën në momentin që unë kam jam njohur ose jam prezantuar kur kryeministri Rama e ka bërë publik, më shkruar një ide që është pak populiste me idenë që po ndihmojmë të varfrit, po ndihmojmë biznesin e vogël. Por në logjikë ekonomike kur e dim që zinxhiri i vlerës duhet nis tek i madhi është ai që mban peshën kryesore sepse të vetit e kemi kryesisht tregtar, logjikë ekonomike nuk qëndron. A është populiste kjo? Ata këta përmendës kryesisht Aurora, gjithsesi kanë qenë papunësie e fshehur në një farë mënyrë që zakonisht kanë mbetur në ato lloj pune për një kohë të gjatë dhe nuk ose kanë aftësi të tjera. Kjo është e nevojshme për këtë periudhë kohore dhe do ndihmuar edhe më shumë se çan ndihmuar, pa pikdyshimi, pa duhet ndonë edhe për qerat, pagesa dhe për të tjerë. Por mua shqetëson jam dakord me ty, mungesa e ndihmës për biznesin e madh. Për shembull, bizneset e mëdha paguajnë akoma tatif fitimin sikur të jetë një vit normal. Normal për vitin e kaluar, në bazë të fitimit realizuar një vit më parë. Po, pra, qoftë ata këto tre mujor kanë përgjysmim ose shumë herë më pak të ardhur, ata do të paguajnë fitimin sikur janë duke bërë aktivitet normal. Kjo nuk është lehtësi minimalisht, do të thëgjë kjo. Po liçet kjo pjesë dhe pastaj biznesi ka mjaftueshëm të ardhur për të ose më një para për të paguar dhe pagat. Ose paguaj paga dhe me tatimin e fitimit, por nuk mundesh të thuash jemi në kohë lufte, dhe ju të gjithë vazhdojnë sigurisht, paguani taksat njësoj, tarifat njësoj, vazhdojnë paguani punonjësit njësoj, si kushte normale. Nuk jemi në kushte normale, qeveria nuk po merr asnjë përgjegjësi në premit të gjithë të riskun ekonomisë dhe biznesit privat, të cilat do shkojnë drejt mbylljes. Dhe kjo është fatkeqësia e madhe që po ndodh, mendoj unë sot. Pra përshifet gjysmake e gjithë qasja dhe jo ekonomia si një e tërë. A shenjë një vizion, për një krizë ekonomike që ne na kërcënon, siç kërcënon globin? Po, nëse mundem tek pjesa juaj e parë tek populizmi, unë mendoj që e gjithë qasja që në fillim e kryeministit është që i adresoj biznesit e mëdha që të ishin dorë nga makinat e luksit, nga pushimet e luksit. Kjo është shmenduri, nuk mund të thuhet një biznesi që nëse ti ke makinë të bukur, shitë makinë dhe paguaj pagat, nuk është ky koncepti se si funksionon një ekonomi. Sepse i pandaj është lëdhë një gjithë jetë që të bja të makinë bukur, por nuk është kjo arsyeja ja, pse shtetit nuk duhet të japi para biznesi, që dojë biznesi, sepse i ka bërë para gjatë jetës. Kjo është e pa logjikshme. Se jetë logjikshme dhe për shtetin, ti ke para, me këto para që ke, jepja qytetarëve, pse shetë në këto formë. Para është populiste që ku thua dhe teoria e pagës së luftës. Edhe kjo është një emërtim i panevojshëm, gati shëmtuar për të futur frikë njerëzve që unë jemi në luftë dhe unë përmarë për si për ju. Dhe kjo është pjesa e populizmit. Unë mendoj që po patjetër që kriza ekonomike është një krizë evidente. Shqipëria ka një të mirë të vetën, e cila është një ekonomi jo e sofistikuar, e cila nuk preket shumë nga kërkesa ndërkombëtare për produktet e saj. 70% e ekonomisë shqiptare bazohet në konsumin e brendshëm. Ndaj, do të ishte modeli i paketës ekonomike, do të ishte në ato formë që do të mbaj se tua është gjdo para që jepet kesh qytetarve, mbetet po në Shqipëri, do shpenzohet në Shqipëri, do një kthehet qeverisë në fond të ardhurash. Dhe në rrasë nuk e bën këtë, ne do vrasim ekonomi me duar tona, nuk do nga vim nga jashtë, sepse shqyrë po thende njërë për mua, në këtë rrasë jemi të izoluar nga trendet globale në tërsinë e vetë. Në tërsinë e se industrit sektuara janë të ekspozuar, e kisha industrin fason pak më parë që mund të regon të janë miliona euro të hedhura dhe në produkt dhe në kontrata dhe nuk dhjetë në rrasë e do marin brapsht të pak të një pies, letemi, të investimit të bërë.
Pa tjetër, ne në kushe krejtësisht kemi, kemi shumë pa njora, po disa do prejkem nga, nga kërkesa jashme, por në tërësi ne kemi të njërën që bazojmi në kërkes të brotëshme. Dhe kjo duhet të stimuluar, kjo duhet ruajtur, do dhënë optimizëm shoqërisë. Kam gjohë për Ministri Rama, cili ka thënë që janë ditë të zeza, më rinë dy ditë pa bukë, ditën e tretë. Kjo është shumë që nuk i duhet shoqërisë, janë të lodhur njerëzit që kanë kanë kohë me paga të ngrira, kanë kohë me kostot të larta të jetesës, kanë kohë që arritur taksat, dhe minimalisht sot pretendon që shteti të rikthehet në prezent në përmjet pagesave direkte. Në mbështetje, si që edhe po ndodhë në fakt me para në helikopterë që po aplikojnë një pjesë e vëndeve. Dhe jam dakord me ty që ekonomia është besime dhe ekonomia është perceptim. Në momentin që ti nuk injekton besim, atëherë automatikisht kjo të kthehet në bumerang edhe në situata të tilla. Por, në qëse do analizohet si ekonomist, kemi ndërhyrje monetare që mund të bëhen edhe ndërhyrje fiskale. Kemi parë deri më tani një lëvizje vetëm nga pjesa monetare, në qëse do t'i referohem vetëm dy veprimeve. E para, le të themi, apelin ndaj sistemit bankar për të shtyrë me 3 muaj pagesën e kësteve për individët dhe bizneset në vështirësi. Nuk po them urdhër, sepse realisht është shitur si urdhër, por nuk është i tillë. Pasi ajo që Banka e Shqipërisë ka bërë edhe për gjithë teleshikuesit për ta sqaruar është vetëm që ka mbyllur provizionet për bizneset banka, të cilat nuk do të përllogarisin humbje këtë periudhë 3 mujore për klientët, të cilët nuk do paguajnë. Por në rast të se ty si qytetar apo biznes të kalon paga në bank, atëherë automatikisht kjo të mbahet kësti kredis, sepse banka konsideron që ti nuk ke vështirësi. Në rast se ty nuk të kalon për shkak të situatës, atëherë ti mund të negociosh për një shtyrje 3 mujore, por absolutisht nuk bëhet me urdhër dhe nuk është me urdhër dhe nuk është taksative në të gjitha rastet. Elementi dytë është ulja normës bazë të interesit për lekun, që zbrit tashmë në 0.5% kosto e monedhës vendase, në përpjekje që kreditë që do të jepen të jenë më të lira dhe për të stimuluar kështu kërkesën edhe motorët e ekonomisë. Nga pikpamja fiskale, nuk kemi asnjë lëvizje deri më tani. Sa mund të jetë efekti dhe efikasiteti këtyre dy lëvizjeve të paktën në krahun monetar në ekonomi? Unë me përgatitjet ose studimet që pas të dëmeve, unë mendoj që nga viti 2012 deri në vitin 2020, kërkesa për kredit të re në tërësi në ekonomi shqiptare ka qenë e sheshtë, pra nuk ka patur optimizëm mjaftueshëm ekonomia sa për të kërkuar kredit. Ky lehtësim që ka bërë Banka Qendrore është lehtësim i përkohshëm, unë mendoj që është jashtëzakonisht i mirë, Banka e Shqipërisë ka qenë më proaktive për edhe për ide, për edhe për vendimarrje të ashpër të menjëhershme që ndihmon më aq instrumenta sa ka në dorë. Por thën këtë, mendoj që ajo më tepër do të shërbej rimëkëmbjes ekonomike se sa kësaj periudhe të krizës. Pra, këtë periudhë 3 mujore përveç shtyrjes në kohë nëpërmjet të koordinimit me bankat e nivelit të dytë, të kësteve të kredisë, kjo është e vetmja gjë që është pozitive, por është e përkohshme. Ulja normës interesit, lehtësia që ka dhënë banka i veri dytë për të dhënë për likuiditet e tjera me radhë, do të shërbejë më shumë ndoj periudhës post karantinë. Ndërkohë politikat fiskale prap jam dakord me edhe me ju, që politikat fiskale janë ato që problemet bajtë në një farë mënyrë ekonominë shqiptare. Qeveria ka një plan A i cili fillon nga një periudhë, pra impakti së cilës ndihet në fund të periudhit. Ajo ka shtyrë në kohë problematike, por shumë në Angli fillon që nga 1 mars i pagesat, sepse është natyra e tillë, njerëzit janë të shqetësuar për fundin e muajit, ka 20 ditë që s'marrin para. Kështu që qeveria fillon nga 1 prilli dhe pra në fund prilli mund të thotë që mbaroi koronavirusi, si themi, nga maji s'ka më. Edhe e kaloi në mendjen e vetë e ka dhënë situatën shpejt dhe me kosto të ulët. U shoqëroi strategjinë e qeverisë. Por nuk është një strategji e durë dhe politika fiskale ka shumë hapësirë. Mënyra që dhe FMN ka thënë është që do jenë 2 trilion dollar fondet të cilat do i shkojnë për vendet në zhvillim 2.5. Për vendet në zhvillim të cilat qeveria shqiptare mund të ketë akses. Kjo është e para. E dyta është në bankat e nivelit dytë ka mjaftueshëm likuiditet dhe mund dalin qeveria shqiptare në treg për të shitur borxh ose për të marrë hua. Dhe bankat e nivelit dytë mund ta marrin. Në rast ato nuk e marrin, është dhe banka qendrore e cila me atë që njihet si lehtësia sasiore mundet ta praktikojë si kusht i rezervë i tretë, pa jo i parë.
Por që mija nuk ka dashur të bëjtë të gjë, me ndonë për Eurobondin që dhe marrë në maj, atë ka prioritet, po marrë në deficitin vjetor në kontrol, pa që mija po me ndonë strategjin kushte normali për kushte pra, për tjera. Pra duke që gjithë pasurat e krizës do t'i faturoj të biznesi i masë, është pak në kysh perceptimi im nga sa kam kuptuar? Biznesi i madhë është vetëm dhe kjo është fatkesia në gjithë të situatë, biznesi i madhë sot është pa partner, është i harruar, është dhe jeshtë në mbysni vetëm praktikisht, në nuk kemi që të bëjmë për ju. Dhe kjo është pa përgjegjshmëri për mirëqenien ekonomike të gjithë shqiptarëve. Janë punëdhënësit kryesor, kanë pagat, japin pagat të mira për punonjësit, janë konkurrues në rajon, janë partner për kohëgjatë në qeveri, nuk mund të abandonojnë këtë fond. Çdo shtet ka dhe ndim çdo lloj biznesi, pavarësisht industrisë, pavarësisht sa i pasur është pronari. Është koncepti i tillë, pra është mirëqenie ekonomike si një etër, se sa devijimet në kontekstin shqiptar që këto biznese ka filani, ka minat, për këto është historia para, është për mua është afër primitive si mënyrë të menduari për ekonominë. Zoj Kadia, unë të falenderoj shumë për të lidhjen në Audio Business Week. Faleminderit juve.